Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Debati fort mes Arianit dhe motrave Rushe Laureta. Debati fort ka nisur që në Prime, ku pati një debat mes Lauretës dhe Arianit. Ky i fundit është i mendimit se Laureta e pengon Rushe në rrugëtimin e saj dhe ju drejtua e saj duke i thënë mes të tjerash. Rushe mund të mësoj shumë të për ty se sa mund të mësosh ti e saj. Kjo shkaktoi një debat fort mes opinionistit dhe dy motrave. Në puntatën e sot, me ky debat është hapur sërisht. Dy palet kanë qënë të ashpra me njëra tjetrën. Ariani tha se Laureta ka një ego të sëmur dhe se nuk e lejon të motrën që të jetë vetvetja. Nga ana tjetër, Rushe tha se nuk e sheh si penges të motrën, por përkundrazi ajo i ka dhënë frymë. Laureta është shprehur, ishte një përulje që njëra është më e mirë dhe tjetra e keqe. Ne kemi edukat familjare dhe mundohemi të mbështesim njëra tjetrën. Kjo mu duket tepërt nga Ariani, siç të them. Jam e vetmja që nuk di të manipuloj, nuk jam naive, por kur e mbroj vetveten dhe kur di se kam faj, kërkoj falje. Unë jam emocionale dhe nuk bëj manipulime, nuk ofendoj askënd për veten time. Ariani nga ana tjetër është shprehur, ose nuk e kupton, ose e kupton dhe manipulon. Ke një ego aq të sëmur sa që nuk mendon ndonjëherë se ke faj. Ti nuk e për të ndryshuar asnjëherë sepse nuk dëgjon. Kam dashur të ndihmoj ty dhe motrën tënde. Rushe pa Lauretën do t'ishte ndryshe, sa her ka takime e do t'jap mendime ndërhyn Laureta, analizon takimet kthen përgjigje, kur duhet të flasë është ti flet Laureta, është një lloj sklavërimi familjar, ndodhe dhe me fëmijët dhe prindrit, është shprehur Ariani. Montrat nga ana tjetër e kanë kundërshtuar, ku Laureta ka shtuar se fjalet e Arianit janë tepër të rënda dhe nuk bën teatr, duke e përmbyllur në fund, ku thot ta tregoj unë ty se çfarë jam. Kanë qenë ky një debat tepër i ashpër i cili ka ndodhur gjatë përputhjes Prime ditore.